Për të 5-in vit radhazi, Festivali Muzikës Internacionale në Korçë Mik Festival rikthehet në 3 net magjike nga data 29 deri më 31 korrik në qytetin e Serenatave. Drejtoria e Qendrës së Artit dhe Kulturës Zamir Akita zbuloi disa nga rrisitë e edicionit të 5 të festivalit, ndërsa ftoi të gjithë qytetarët e Korçës, por edhe turistë e vizitorë të mos humbasin 3 netat e koncertit festiv. Mik Festival, Muzika Internacionale Korçë vjen si vjet në edicionin e 5. Jemi në një jubile, është kënaqësi të kemi 3 net të jashtëzakonshme, të mrekullueshme do thosha. Unë ftoj të gjithë të jenë në Korçë sepse përveç koncerteve dhe këngëtarëve, instrumentistëve që do të jenë të ftuar, ne do të kemi gjithashtu edhe një natë me balet. Programi të edicionit jubile nuk do t'i mungojnë emra të njohur të muzikës dhe jo vetëm, si Emile Rose, Elida Duni e të tjerë. Në datën 31 do të shkojmë në Presp, ku rezervojmë surprizat bukura me të gjitha veprat e trashëgimisën kulturore e historike, dëshiroj të them që do të kemi Elina Dunin, do të kemi Emili Rose. Edicioni 5 i muzikës internacionale Mik Festival do të zhvillohet në zonën e pazarit të vjetër, si dhe në teatrin Anton Zako Çajupe. Ditët e fundit të festivalit, artistët do të zhvendosen në ishullin e Maligradit dhe në shtëpinë e Stereo Spaces në Presp.